Operacioni i fund Marozis vion të shënoj rezultate në drejtim të goditjes së aktivitetit të parregull të lojrave të fatit. Për gjatë ditëve të fundit, këto goditje kanë vijuar në territorin e rrethit të Durrësit, ku struktura të këtij komisariati, në bashkëpunim edhe me sektorin kundër krimit financiar, gjatë kontrolleve dhe verifikimeve të kryera, kanë bllokuar 3 subjekte lojrash fati, kanë sekuestruar 21 makineta dhe kanë nisur procedimin penal për 3 shtetas përgjegjës për këto aktivitete që zhvillonin në mënyrë të paliçensuar veprimtarinë e tyre. Operacioni në fjalë ka vijuar edhe për gjatë ditës së sotme, ku verifikimet dhe kontrollet po vazhdojnë nga strukturat e sipërcituara në qytetin e Fushkrujës. Mësohet se deri tani janë bllokuar 7 subjekte lojrash fati, janë sekuestruar 22 makineta dhe janë proceduar penalisht 6 persona për nartë aktiviteteve të parregullta të konstatuara. Për të njëjtën vepër penale sot është proceduar penalisht në Fushkrujë dhe një subjekt Loto Sporti. Tretoria policisë së qarkut Durrës do të vijojë kontrollin e gjithë aktiviteteve që ndërmarrin lojra fati deri në zhdukjen përfundimtare të fenomenit në qarkun e Durrësit.